Talenti i saj për muzikë është veçuar gjatë audicionit qymtënjor shqiptar 30 septembër në Brama, ku Vesa arriti të jetë finaliste e këtij spektakli. Falë talentit dhe zërit e saj shumë të vlerësuar nga kompozitorët dhe muzicientët më të njohur në Shqipëri. Pas këtij suksesi, ajo ka vazhduar karrierën e saj solistike, shumë të suksesshme duke rrëmbyer shumë çmime në festivalet më të njohura shqiptare dhe duke u dekoruar me shumë epitete. Subscribe kanalin tim që cilët rejate e fundim nga show Bizi Vendor. Vesa Luma, përveç koncerteve të shumëta të saj solistike, ka qenë pjesëmarrëse e çdo koncerti humanitar në Kosovë, dhe edhe është pallur nga Ministria e Kulturës si ambasadore e vullnetit të mirë. Falë talentit, personalitetit të thjeshtë dhe punës së saj të madhe, Vesa Luma është gjithashtu imazhi më i mirë i femrës shqiptare. Vesa Luma, pas lindjes së fëmijës së parë, shtoi shumë peshë dhe nuk e humbi për një kohë të gjatë. Por në një fotografi të postuar së nga vetëkëngëtarja, ajo duket shumë më e dobët. Ajo duket shumë bukur pa makiazh dhe me ngjyrën natyrale të flokëve. Mirë pa ajo që bie në sy, është pesha. Vlerësojni edhe ju.